Mixtape by You. Në sërita ora, mund të bëj një mixtape për Mad, pse jo ti? Na trego 20 klipe muzikore të cilat të pëlqejnë dhe ne do t'i luajmë ato për ty në Mad gjatë muajit tetor. Dërgo foton, emrin dhe listën tënde tek mixtape@mad.al. Mos haro të lajmërosh miqtë tu se mixtape nga ti do të transmetohet në Mad. Mixtape by You.